sot paguhet 30.000 euro në muaj gazetari suksesshëm shqiptar rreth 50 vite më parë. Në vitet 70, fotot ishin shumë të ralla dhe jo të gjithë kanë shumë kujtime të dokumentuara nga ajo kohë. Gazetari Blendi Fevziu, shumë i dhëm pas kujtimeve, ka postuar disa kohë më parë një foto në shtëpinë e tij të fëmijërisë në ato vite, me flokët kapelon, në mes të nënës së veshur me polka dhe me flokët e krehura me volum, si dhe babait, nga i cili trashëgon shumë ti pare fizike. Fevziu ndan një kujtim të fëmijërisë nga koha kur ishte më i vogël se Alice, vajza e tij e dytë. Detajet e shtëpisë, si vazoja e luleve, qilimi i arushit lodhur në raft janë shumë kujtime të gjithë. Janë kujtime të gjithë fëmijëve të atyre viteve, diku në mes të viteve 70 kur fotot ishin kaq të ralla dhe prindrit më vinin të pozoja mes tyre, ka shkruar Fevziu për krah fotos. Ndërkohë sot Blendi Fevziu, që prej dekadash moderon një emision të njohur në televizion, është një nga gazetarët shqiptar më të paguar në vend, ku shpesh është përfolur se paga e tij mujore është mbi 30.000 euro në muaj.